Tirana mori fitoren më të rëndësishme të sezonit, ajo që praktikisht i siguron qëndrimin e elitën e futbollit shqiptar, edhe pse për këtë do duhet të pres matematikën e javën finale. Në transfer të ndaj Laçit aty ku fitoria ishte kthyer në një tabu prej 3 vjetësh, Bardhe Blutu imponuan me merit 1-3 në një ndeshje elektrizuese që i kishte thuajse të gjitha, duke përfshirë 3 penalti të humbura. Përballja e Kurbinit rezervoi emocione që në start, fillimisht me penaltin e dështuar të Kobina përball portierit Selmani, e më pas me avantazhin e miqve me Grecën gjithçka në vetëm 6 minuta lojë. Edhe Laçi kishte shansin për të shënuar nga pika e bardhë, por dështimi këtë radhë kaloi përmes këmbëve të Shtubinës. Tirana nuk u ndal me kaq, por dy fishoi pa shkuar në pushim me Kobina në hyrje të zonës. Në fraksionin e dytë Laçi ngushtoi distancën me Shtubinën, por u detyrua të vuajë dhe perlën e Edon Hasanit, një arkim që përfundoi në tre këndësh e që siguroi dhe suksesin. Ky mund të ishte më i thellë nëse Ngo nuk do të binte prej egoizmit, në fillim duke kërkuar me ngulm të godiste penaltin, e më pas duke u hipnotizuar nga portieri Selmani pas një lufte nervash disa minuta. Kastrioti bëri detyrën duke mundur 2-1 të utën, por duket se kjo nuk do të mjaftoi për shëndrimin e krutanve. Tirana tani është 2 pikë më shumë dhe i mjafton një barazim në sfidën e fundit me Flamurtarin, ndërsa Kastrioti duhet të fitoj me Kuksin e të shpresoj në gabimin e rivalve. Partizani barazoi 1-1 me Kuksin në një përballje pa motivim, por që mblodhi tifozët kryeqytetas në festën dedikuar titullit. Medalje dhe kupa e merituar ishin shpërblimi një sezoni ku kërkuan kampionatin që në fillim dhe e morën papritur aleancat. Festa e demave të kuq vazhdoi në sheshin Nën Tereza në kryeqytet, aty ku mira tifozë nderuan kampionët e rinj të kategorisë superiore.